Për zgjedhjes i Kosovës, Bernard Shalandes ka mbajtur sot konferencën e parë për media para dy ndeshjeve të fundit të kualifikimeve për Euro 2020, kundër Republikës së Çekisë me 14 nëntor dhe Anglisë më 17 nëntor. Shalandes u shpreh se tani më nuk është koha që të shtohet presionit e lojtarët. Ai tha se do të konsultohet me lojtarët, por asnjëherë nuk do t'ju flas për fitore, në mënyrë që të shmanget presioni para takimeve me Çekin. If you remember the draw, nëse e kujtojmë shortin, kujtojmë ambicie që i kemi pasur atëherë për zhvillimin e lojës, që të kemi progres, të ecim përpara, e jo të kemi presionet ja vështirësojmë gjarat vetes. Nuk e shoh që duam të ndryshojmë filozofin tonë. Nuk është obligative të fitojmë, por të luajmë mirë, të luajmë ndeshje të rëndësishme. Nëse luajmë ashtu, mbase do të arrijmë fitore. Asnjëherë nuk do të bëj presion te lojtarët se duhet të fitojmë. Është e rëndësishme që të kemi mënyrën tonë të lojës e jo të ndryshojmë vetëm pse kemi dy lojë të rëndësishme. Kosova do të luajë më 14 nëntor me Republikën Çeke në transfert, ndërsa më 17 nëntor do të luajnë me Anglinë në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë.